mbylli syt dhe merr frymë thellë. Merr frymë ngadalë dhe lësho çdo tension. Ndërsa fryma hyn, le të hyjë paqja e Zotit në çdo qelisë të trupit tënd. Ndërsa fryma del, le të largohet çdo dhimbje, çdo frikë, çdo pasiguri. Tani përqendrohu në zemrën tënde. Ndjeje zemrën tënde. Gjeje zemrën tënde. Aty ku Zoti ka vendosur dritën e tij. Zemra jote është një tempull dashurie dhe shpresë. Thuaj me vete: O Zot, faleminderit që më ke shëruar. Unë ndjej shërimin tënd, duke rrjedhur në çdo pjesë të trupit tim. Unë jam i rrethuar nga drita jote shëruese. Çdo organ i trupit tim funksionon në përputhje të përsosur me vullnetin tënd. Ndërsa qëndron në këtë gjendje të thellë falënderimi, vizualizoje trupin tënd të mbushur me dritë të bardhë, të ndritshme, që shëron çdo plagë, çdo qelizë, çdo ndjesi. Unë jam në duart e tua të shenjta, o Zot. O Zot, unë e besoj dhe e pranoj shërimin tim. Unë jam shëruar, unë jam në paqe, unë jam e bekuar. Merr frymë thellë dhe lëshoje. Qëndro edhe pak qaste në këtë ndjenjë paqe dhe falënderimi të thellë. Thuaj bashkë me mua: unë ndjej dritën e Zotit të më shëroj në çdo nivel të qenjes time. Çdo frymarrje më sjell më shumë paqe dhe shëndet. Trupi im është i mençur dhe po shërohet tani. Unë besoj në procesin e shërimit dhe dorëzohem me besim. Çdo qelizë në trupin tim po rigjenerohet me dritën e dashurisë hyjnore. Jam e sigurt, jam e mbrojtur, jam e shëruar. O Zot, faleminderit për shërim që tashmë po ndodh brenda meje. Shërimi im është realiteti im i ri. Unë ndjej jetën, unë ndjej forcë, ndjej dritë që rrjedh në gjithë trupin tim tani. Çdo ditë jam më mirë, më lehtë dhe më gjallë. Dashuria e Zotit po më mban, po më shëron, po më ringjall. Zemra ime është në paqe, trupi im është në ekuilibër. Unë e fal veten dhe të tjerët, dhe me faljen time vjen edhe shërimi. Jam mirënjohëse për trupin tim dhe për çdo hap drejt shëndetit të plot. Faleminderit që udhtove me mua në këtë meditim. Nëse ndjeve paqe, shpresë apo shërim, të ftoj të abonohesh në këtë kanal. Këtu do të gjesh gjithmonë dritë, mbështetje dhe meditime për shpirtin dhe trupin. Deri herën tjetër, qëndro në dritë. Faleminderit.